Kombëtare e Partisë Socialiste, një asamble ku në fakt pritet të ketë ndryshime për sa i përket strukturave drejtuese dhe kryesisht pritet që anëtarët e asamblesë kombëtare, që janë rreth 350 anëtarë, do të zgjedhin sot kryesinë e re të Partisë Socialiste. Pra do të ketë ndryshime në një struktura më të larta brenda Partisë Socialiste dhe gjithashtu do të pritet të ketë ndryshime edhe për sa i përket sekretariateve të Partisë Socialiste, ndonëse këta të fundit në fakt u zgjodhën rreth një vit më parë, por duket se në kuadër të përgatitjeve për zgjedhjet e ardhshme, zoti Rama do të le të themi do të forcojë strukturat, por dhe skuadrën e tij që pak më vonë të zhvilloj fushatën elektorale dhe gjithçka të jetë gati. Gjithashtu në fakt pritet që sot mund të ketë ndryshime edhe në rang të drejtuesve politik të qarqeve, por për sa i përket kryesisë dhe sekretariateve, këto janë të përfshira dhe të sigurta që do të ketë ndryshime, por për sa i përket drejtuesve të qarqeve, duhet të presim në varësi të diskutimeve që do të ketë asambleja që fillon në orën 11 për të parë nëse do të ketë ndryshime apo zënësime apo qoftë lëvizje nga një qark në tjetër të emrave të ndryshëm. Të gjitha këto vijnë pasi, siç e theksova, Partia Socialiste tashmë pasi të ketë reforcuar skuadrën e saj dhe strukturat e saj, do të ndezë motorët për sa i përket zgjedhjeve të ardhshme. Të paktën këto janë të parashikuara deri më tani, ndërkohë sipas agjendës së kësaj mbledhje, kryeministri Rama do të ketë fjalën e tij para anëtarëve të asamblesë kombëtare, ku gjithashtu ai do të shprehë vlerësimin për punën e bërë, por duke lënë dhe porositë që do të Partia Socialiste do të ketë përpara, por gjithashtu do të ketë fjalën edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste dhe më pas do i hapet rrugë zgjedhjes së strukturave të reja. Do të ketë më pas edhe diskutime të ndryshme që i përkasin karakterit organizativ të Partisë Socialiste. Ndërkohë ngelë pas hapjes së mbledhjes, duhet presim edhe fjalën e kryetarit të Partisë Socialiste të Shqipërisë Edi Rama? Po, në momentin që partia, në momentin që do të hapet mbledhja, do të kemi dhe në këtë moment e shikojmë që që mbërrin ardhur dhe anëtarët e tjerë të po, se pasi në momentin që ne po flasim, ende janë duke u futur anëtarët e asamblesë kombëtare, sigurisht në orën 11 duhet të jetë gati gjithçka. Po, në fakt, pasi të ketë nisur mbledhja në orën 11, do të ketë miratim të agjendës që, siç e theksova, për ndryshimin e strukturave të Partisë Socialiste dhe pritet një fjalim pak të zoti Rama në këto mbledhje. Në fakt, ka mban gjithmonë një fjalim të gjatë ku, siç e theksova, bën një lloj analize të gjithë punës së Partisë Socialiste deri në këto momente dhe sigurisht dhe duke lënë dhe porositë e tij se çfarë duhet dhe objektiva se çfarë duhet të arrijë Partia Socialiste në një kohë kur tashmë jemi në një vit zgjedhore dhe gjithçka duhet të jetë e përgatitur qoftë në kupolën drejtuese të Partisë Socialiste, por edhe në degët e saj në të gjithë territorin e vendit. Zoti Rama vazhdimisht u ka bërë thirrje deputetëve që të vijojnë komunikimet e tyre me qytetarët në terren, pasi sipas tij terreni duhet mos neglizhohet nga asnjë deputet apo qoftë edhe ky antar i asamblesë kombëtare, duke e konsideruar si një pikë të rëndësishme për kontaktin me qytetarët.